Një koloni shkrimtarësh, kryesisht nga Ballkani dhe Italia, ka nisur një tur takimesh në vendin tonë. Shkëmbimi i kulturave të ndryshme dhe krijimi i alternativave të reja me fokus për çimin e artit të tyre tek publiku është objekti i këtij aktiviteti. Poetët nga Shqipëria, Mali i Zi, Italia dhe Vojvodina kanë nisur takimet fillimisht në Tiranë e pas kanë ndaluar edhe në Durrës. Poetja Olimpi Vela, pjesëmarrëse në aktivitet, tregon se qëllimi është komunikimi nëpërmjet artit të fjalës, duke i dhënë vlerë në gjuhë dhe kultura të ndryshme asaj. Kjo është hera e dytë që zhvillohet. Në Durrës, Durrësi është njëri prej qyteteve, kolonia është e organizuar shkrimtarët të rrinë me njëri tjetrin dhe njëkohësisht udhëtojnë dhe shkruajnë diçka, ndërkohë kolonia është konceptuar që ata kanë përkthyer në gjuhët e njëri tjetrit nëpërmjet përkthyesve sigurisht dhe lexojnë në qytetet në të cilat janë programuar. Për këtë vit kolonia është nisur me Shqipërinë. Ky është viti i dytë që zhvillohet ky aktivitet. Pas Durrësit, takimet të ngjashme do të zhvillohen edhe në Tivar, Ulqin, Podgoricë, ndërkohë që synimi është që të shtrihet edhe më tej, në Austri dhe në vende të tjera të Evropës.